Korea e Veriut ka kryer me sukses testin e saj të 5 bërthamor. Njoftimi në mediat shtetërore u bë disa orë pasi ngjarja sismike u zbuluar pranë vendit të testimit bërthamor. Korea e Jugut beson se është testi më i madh i Koreas Veriut, duke rritur frikën se shteti ka bërë përparime reale bërthamore. Presidenti i Koreas së Jugut Park Geun-hye e quajti atë një akt vetëshkatrimi të liderit Kim Jong-un. SBA paralajmëroi për pasoja serioze. Ministria e Jashtme e Kinës tha se Pekini ishte kundër provës dhe i bënte thirrje Koreas së Veriut të shmangë veprimet e mëtejshme që mund të përkeqësojnë situatën. Koreja e Veriut tha se testi ishte një provë bërthamore e zhvilluar rishtazi dhe se tani ishin në gjendje të zhvillonin një pajisje bërthamore.